Zoj Budë, si e keni parë ju këtë draft rëndësishëm qeverisë? Tere, sigurisht që me interes dhe po prisja që të shifja, sepse ndodhe shumë një stat tjetër. 4 vjetë në parë, sigurisht vini nga opozita, pa një fjetë thellë të programeve apo të reformave strukturat nevojshme, i gjukonin disi nga jashtë, dhe të në ishin me pas 4 vjetës qeverisje, me dështimit e tyre dhe sukses e tyre, do të mendoj që do të ishin më të qartë dhe do të ishin më të adresuar. Në fakt, po të marrësh materialin që kam paraqitur në parlament, kam shumë retorik politike se sa konkretisht themi propozime, apo matja, apo themi programet mirëfirta për reformim. Dhe kjo të le një shjetë të keqë, shjetë tjetër. Pse? Sepse edhe zgjedhjet, fushata elektorale, se sigurisht, ka drejt zoti Bushati, Partia Socialiste thotë që ne dorëm për para qytetarëve, morëm votat dhe kemi fituar të vetëm, të drejtën për të qeverisur, dhe me këtu mbindet argumenti politik, në që se dhe hutëm debat politik, për në që se dhe adresojme elementeve teknik të ekonomisë dhe të qeverisja, së në mendoj që ka gjera për të tërë. Sepse në fushat elektorale nuk u dolë me një program, temi elektoral, sigurisht që program elektoral nuk ka për logaritit që do të ishin këtu, faza apo momentet tjera më teknik, për do të ishte në përpërje politike, në përpërje reforma apo atyre. Edhe në atër dolën pa program, si kurse dolën dhe opozita. Dhe opozita për vetëm e saj nuk arriti do të formaton të një program, një ofert për qytetarë dhe për të arsuje shkoj edhe më kejse që ishte në... Kishte programin nga ekspertët e Merkelit, pak nga sa ka deklaruar bashkë. Nga sa është deklaruar, po nga sa u tha në publik kur në kurës nuk pam një program që të ishte i koordinuar, i balansuar dhe të mund të deklaroj në mënyrë unike nga gjithë kandidatët për deputet apo partitë. E penalizohet kjo opozitën për të të marrë një opinion? Nuk e di, po tjetë planin e njerëzve që unë mendoj që janë të vëmendshëm në këto aspekte, sigurisht e ka penalizuar, po një të një kishtë e qeveria, në qeveria kishtë dhe ishte primizme dhe qeveria, po nuk besë se kanë ndikuar shumë këto. Po kur vjen në program qeverisës në parlament, mendoj që dhe ishte mi adresuar, më konkret, nuk ka, ka retorik dhe shumë pak ose as pak gjera tjera.